Përshëndetje të dashur nxënës, sot do të trajtojmë bashkë fjalit një kryejgjymtyrshe dhe fjalit dy kryejgjymtyrshe. Atëherë po marrim fjalinë e parë, zogjt fluturojnë. Kjo është një fjali e thjeshtë sepse ka vetëm një kallëzues, ka dhe kryefjalën zogjt. Kjo fjali edhe pse me dy fjalë quhet fjali dy kryejgjymtyrshe sepse i ka të dyja gjymtyrë kryesore, edhe kryefjalën që në këtë rast është zogjt, edhe kalzuesi që në këtë rast është fluturoj. Pra, ne arrim në përkufizimin se fjali i dy kërë gjëmtyrëshe quen ato fjali që kanë të dyja gjymtyrët kërësore edhe kërë fjallën edhe kalzuesi. Ne mund të zgjerojmë këtë fjali, përshemo, zoqt e vejgjët fluturojnë pa po fundësisht në qjelin glonë. Qëfar që ojnë që fjali një kërë gjymëtyrëshe? Fjali një kërë gjymëtyrëshe janë ato fjali që kanë vetëm një gjymëtyrë kërësore, që do të thotë që kanë vetëm kërë e fjallën, për shembo, mes natë, i fortë, e të tjerë, ose që kanë vetëm kalzuesin, janë këto fjali që kanë edhe folje një vetore, së më rihet, s'më durohet, së hahet, ose kur kemi folje pa vetore, bubulan, dhe son gjëman, sepse këto të fjalish nuk pranojnë krye fjalë. Tani, fjalit një krye gjëmpyrshe në indajmë në foliore, pra që ka në vetëm ka uzuesin, indajmë dhe në fjali e mërore që ka në përbërin e tyre krye fjalën të shprehur me emër që është kryesisht në rasën e mërore në trajten e shuar apo në trajten e pashquar. Tani do flasim për fjalit emërore që janë ato fjali një kryet gjymëtyrshë që në përbërjen e tyre kanë një emër që mund të shocerot me një mbi emër, mund të ketë një pjesës e të tjerë por amane për brejnë e tyre në asë një mënyrë nuk kanë folje. E vetë fjalit e mërore një ndajmë në, si pas përmbajtjes, një ndajmë në tre loje. Fjali e mërore për Këto në përbërin e tyre kanë edhe nga një mbjemer, këto flasin për eksistencen e një qenje, sëndi, dukurie e të tjerë. Dimer i eger, të atër i bukur, verë Në zetë, kemi fjali emërore dëftuese, në përbërin e tyre kojnë pjesëzen ja, pse themi pjesëzen dëftuese ja, tregojnë, pro dëftojnë diçka, ja qyteti ynë, ja lagja ime e pëmjërisë, kemi dhe fjali emërore që ndryshë e quan emërtuese, sepse emërtojnë një institucion, një vejpër, një rrugë, e të tjerë, ose edhe një emërtim gjeografik. Për shembull, kemi Muzeu Kombëtar, e Universiteti Luiz Gurakuçi, Teatri Kombëtar, Muzeu Unufri, Qyteti i Shkodrës. Ju faleminderit.